një rast për të shprehur mirënjohjen time më të thellë. Kryeministrit të Hungarisë Mike, Viktor Orban, që erdhi direkt nga Budapesti në Tiranë për të festuar së bashku 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Duhet theksoj këtu se lidhjet midis dy kombeve dhe prizve tan janë shekullore. Lidhjet e Skënderbeut me Hunjadin dhe betejat e tyre të përbashkëta për liri janë një thesari çmuar për të dy kombet tona. Por zonja dhe zotri, shqiptarët duhet ta dinë se në tokën hungareze 100 vjet më parë u mor vendimi ndërkombëtar për pavarësinë e Shqipërisë. U mor në kështjellën e sekretarit të shtetit Koltit Hadik, sekretar shteti i Prellorisë Austro-Hungareze, i cili organizoi dhe takimin në kështjellën e tij me ministrin e jashtëm të Prellorisë Duale Bertolt. Më vonë, mbreti ynë Zogu i parë pati fatin e madh dhe të ketë ai për bashkëshortë dhe mbretresh dhe shqiptarët për mbretresh Geraldine Aponi, konteshën descendente e njerëz prej familjeve më të shquara hungareze. Mbretresha jetoi pak në Shqipëri, por ka lënë në kombin shqiptar memorien më të shkëlqyer. E falënderova kryeministrin, sepse zëvendëskryeministri i Hungarisë ishte i pranishëm këtu me 17 nëndor, ditën që ne i shprehëm nderimin mbretit të parë të shqiptarëve dhe mbretëshës tyre të parë në kohra moderne. Edhe njërë është një moment mirënjohje të thellë. Viktor Orban është një mik i shquar i kombit tonë. Por kjo vizit e bën dhe më të madhe këtë miqësi, këtë mirënjohje dhe bashkëpunimin tonë në shekullin tjetër të pavarësisë dhe qina vite që vijnë. Faleminderit zoti kryeministër për këtë vizit. Ke ndërruar çdo shqiptar. Ti statuja më shura im, ti statuja. Sonja dhe zotrim, zoti kryeministër. Unë prandaj kam ardhur sot në shtetin tuaj që t'u jap urimet më të mira të shtetit hungarez. Neve kemi marrëdhënie miqësore. Kjo miqësia ka kohë që po zgjat. Edhe është shumë e thellët, edhe kjo është nisur me vuajtjen e së bashku, edhe Hungaria edhe Shqipëria janë të njëjtë, të dy e duan pavarësinë, po historia edhe forcat të ndryshme nuk na bërin të mundshme këtë pavarësinë, dhe ne e dim çka kënaqësie është kur një shtet feston pavarësinë, sidomos 100 vjeçare, edhe jam shumë krenar që mund të vija në këtë ditë të mrekullueshme. Po nuk mendojmë vetëm për kohën që ka ikur, po mendojmë edhe për takimin në këto momente. Dhe në takimin që kishim me kryeministrin e tashme dhe kryeministrin tuaj, që Hungaria me bashkëpunim me Shqipërinë e shikon të ardhmen, edhe ne mendojmë që do jetë një Europë që edhe Hungaria edhe Shqipëria të jetë të anëtarësuara. E dim që shteti tuaj kishte pengesa para 20 vjetëve, sidomos në anën ekonomike, po e shohim që çfarë zhvillim ka kaluar këto vite, dhe shikojmë a vite dhe me qërdi zhvillimin ekonomik që ka kaluar Shqipëria gjatë këtyre 20 vite. Ne vendjekim që si kaloni juve krizën ekonomike dhe si zhvilloheni dhe mbani
Θα αστούμε εδώ και άρθμια σωστέτευε και τεφιτσίκτεν εγούλιν και δε λύσιν οικονομή. Δε γιάμι πίντουρ και σύγγαρια σύ Σκυπρία το έθνη να φυτού σωτμούτων να το μετέιν τη Ευρώπα. Εδε να τα άρθμε τον πάει μαρθανίτ δε το σηκώιμ το πρέσιν πάσκουν. Κίστανιέτα σε Αλβανία. Ουρίμε προπαρδάστην. Thank you.